Ușă și ungă. Dă bărbaților. Constatoi. Ușă. Să generală de vietă mai mulor în cuvântul de liniște alu în aceste iuri. Să se rogăte ca niște în aceste iuri. Dar avem un lucru pentru ochi, se fac materiale, din manipulări. Ne vor fi angajime tu serios din nevoie, că comun, tot șapă, și că știi. Pentru că se iubi din consilie, ce a mici, ce se știe stăntoare, e cărcoi pe mine, pe vreme. Pysi nici pa mal, pse e fështirë që ti të fitosh? Pse është kaq luftë e madhe kundër PDS-s? Pse partitë maqedore të gjitha bëhen bashkë që ta pamundësojnë PDS-n të fitojë? Pse vëmëroja dhe lesin dhe më jesë gjire dhe fundit komunale e votur oponentin tonë politikë PDI vetëm mos fitojë PDS-n? Përgjigja është shumë e fështirë, po ata nuk duhet të kuptojnë. Po të eliminojnë PDS-n, e eliminojnë qeshtjen shqiptarë për Macedoninë. Dhe kjo është spjegimi më i mirë pse lufta jonë është shumë e rëndë. Po të jeni sigurt se është shumë e drejtë. Atnat, në darkën e famshme, më thaj, këto kandidatë të ftohtë shqiptarë për policë, nuk mund të bëjnë sfidë, po. E
cose di calità sensibile sulle assiste al serconcio per menaggiù, ci dice la sinistra, non è per il prezzo di 24 prezzi di lì, ma sinistra è sospetto che lì vende le cose da partire un mondo seriosista e molti territori sumi, lo vado a chiamare. Mi è sumire se mbështetja për të dëshet rritet në gjitha toka ku e vërshma. Ku është parti e një vendi, e një mahale, e një zone, apo hajazi, apo e vërshodë, se dhe rezultatin e zera, ku është një parti që ka një shtrejtje të përtishme, në gjithë ku e vërshma. Do të vazhdojmë bashkërisht të stojmë ku dhe manipulimit e politikë. Tha, i thasht në bujt para zile dhe tale të merë në vesh, që në Sofis, në Veles, në Brilet, në Manastir, në Orë, dalë me lista të përbashta të përshetarë, që të fitojnë ma shumë përshetarë që ta, e dhërën në shruz. O, rënërës, kam një pyrkje, ta shishërim, se ta kim ishte në në Vesus. Ku merën vendimet kundër shqiptarëve të manastirit, Sofisës, Prilepi, Dobri, në këshilla komunale, apo në qeveri ku e ullur të kanë tishtë. Në në lesë në lesë të të kjo është shumë e prejtë, është një lesë në shumë e prejtë politikë. Eshtë edhe dy fjarinë, pa për vete të torë, sa ne e punëm, sa në vazhdojmë. Sa orim për balë njështë të tipitim se e mire, që do të sjef kjo program dhe kjo platformë, është e mire për qitë familje shqiptare. është e mire për qitë njerëzit të cilët jetojnë këtu. Sa ne jemi të angazhuar në këtë rrugë. Lufta është e pamëshirë. Mendoj se arrita në fillim të asgjëre bisedohet për përplasje të interesave të dy popujve, Maqedonë dhe Shqiptarë. Mercenarë që u shërbejnë Maqedonësve, vetëm një kohë të historisë o apnejnë. Ne do të arrimë aty ku e kemi qëllimë. Angazhimin do të kemi maksimal. Nuk duhet të kemi vërkërësi. E si në rështë të dhejnë, këtë që jam përshë, edhe që më të në faqe po aftë të në nështë. Këtë që janë pare tjetër të rinë kohullu, do me di se në takime në kafene, kolegi të i Europetë, shumë kështë që kemi mund, në Europetë, shumë kështë që kemi mund. E lidhë atë, kjo që në drejtë i konstatimi, pak se nga burë, se të dhja konsumove, për gjëllë të dita ditës, dhe do të shkatorë shumë shpejtë. Kjo e si e më objeti që, o pa vëra o dhëtë të kriminalës, dhe dhe e kështë të në dhëmë parë. Këtë duhet të avrëmë qitë me zbashku, ka shqyë, këtë formacion politikë shumë negativë për interesën që ta për të duhet dhe gjithë që të bjerë për skemë. Nuk ka në dilema se do të avrëmë këtë. Në fund, ju falenderoj seriosisht për angazhimi, ju falenderoj edhe për rezultatet që këtë duhet shumë pozitiv, dhe ju sëtoj në emën partijis, që dhe datë 28 në ndorë, kur do të ambajnë konferencën dhe rinis, që dhe mërë komandohë, të qitë me një rinis. Konferencën dhe rinis të orë, ka disa simbolika. Simbolika e farës, se komandohë është një qytetë dhe vizdojnë shumë e malë në qytetë. Simbolika e dytë është flamë i kontarë që nuk varënë, që është më shtërë, në përmën të tonë politikë, dhe simbolika e tretë është vazhdojnë dhe nga trajtojnë edhe në këtë se sa shqiptarët e përshetës si trajton së dhije. Për në përë shumë për oshë të në të në të në të në të në. Thank you.
A Dumnezeu se așa. Să iei mă mine.